Një ishull I vogël në Shqipëri do të bëhet një resort turistik luksoz. Qeveria shqiptare ka miratuar një kërkesë për shndërrimin e ishullit të pabanuar të Sazanit, që gjendet në Gadishullin Ballkanik, në një destinacion të kërkuar pushimesh. Kërkesa është bërë në mars 2024 nga Jared Kushner, dhëndri Donald Trump. Planet e tij për ta kthyer ishullin në një vend pushim vlerësohet të kustojnë 1.4 miliard euro. Në një vendim të qeverisë për ishullin thuhet: investimi I parashikuar resort turistik në ishullin e Sazanit prej 1.4 miliard eurosh përmbush kriteret e parashikuara nga legjislacioni për investimet strategjike. Investimi I projektuar plotëson kriteret për numrin e vendeve të punës, siç kërkohet me legjislacionin për investimet strategjike. Gjatë pjesëve zhvillimore dhe operative të investimit parashikohet punësimi I 1000 personave, thuhet në vendim. Gjithashtu theksohet se projekti do të zërë rreth 562 hektar, nga të cilët rreth 45 hektar do të zhvillohen. Jared Kushner ka propozuar zhvillimin e zonës së Zvërnecit, e cila hyn në zonën e mbrojtur mjedisore të Sazanit. Ishulli që është vetëm 5 km2, dikur përdorej si bazë ushtarake. Gjatë luftës së parë botërore, ishulli u pushtua nga Italia, vendosi një komandant ushtarak në ishull, I cili në italisht quhet Saseno. Ishulli ishte pjesë e Italisë nga viti 1920 deri pas luftës së dytë botërore, gjatë së cilës autoritetet italiane ndërtuan një farë dhe ndërtesa detare. Ishulli ju dorëzua Shqipërisë në vitin 1947, pas traktatit të paqes së pas luftës me Italinë. Ishulli u përdor si bazë detare deri në dhjetor 2024, por ka qenë I hapur për publikun që nga viti 2017. Vitet e fundit, Sazani është kthyer në një atraksion të njohur turistik, veçanërisht gjatë verës. Ajo që e bën ishullin më tërheqës për pushuesit është klima e tij unike. Temperaturat mesatare variojnë nga 16 gradë në janar në 29 gradë në qershor, që do të thotë se është e ngrohtë shumicën e vitit, ndërsa nuk është e nxehtë gjatë verës. Një vizitor shkroi: "Një vend I bukur I paprekur prej vitesh me ndërtesa historike ushtarake dhe një plazh të bukur, një nga vendet më të mira në Shqipëri." Riviera shqiptare është një vijë bregdetare që shtrihet nga veriu në jug të Shqipërisë. Shumica e plazheve shqiptare janë të gjera dhe me rër. Pjesa më veriore e rivierës është Vlora, ku shumica e njerëzve e vizitojnë përpara se të zbresin në Bregdet, megjithse ka plazhet e veta. Dhe në pjesën jugore të rivierës ndodhet Ksamili, I cili është afër kufirit grek. Për shtati pamfleti nga The Sun.